Mirëmbrëmje, të nderuar televizionistë të Channel 1, intervistën e mbrëmjes kam kënaqësinë të kem sonte sekretarin e përgjithshëm të Frymës së Re Demokratike, zotin Gazmend OKETA, ish deputet. Mirëmbrëmje, mirëserdhët. Mirëmbrëmje, faleminderit për ftesën. Zoti OKETA, me sa duket klasa politike shqiptare po futet një tjetër qerfull për shkak të një akti normativ që qeveria Rama ka miratuar për të shtyrë ligjin për aktin për statusin e punësit civil. Një ligj që në 30 maj jam I sigurt që ndër 109 votat që ka marrë keni qenë ka qenë dhe vota juaj një ndërta apo jo? Po. Si e konsideroni këtë si situatë politike? Besoj se qoftë si politikan, qoftë si qytetar do të ishim tepër naiv në rast se do të mendonim se është pikërisht një ligj I cili me një akt normativ kërkon të shtyë datën e hyrjes në fuqi si shkaku kryesor I një le të themi rikthimit të tensionit politik në Shqipëri. Sigurisht gjithmonë përdoret një shkak, por personalisht besoj se arsyet duhet të jenë arsye të tjera. Ndoshta fakti që një pjesë e politikës shqiptare, pavarësisht rotacionit politik, fatkesisht nuk e lexon siç duhet votimin e 23 qershorit, vazhdon ndoshta në të njëjtën mënyrë të të bërit politik, në një politike konfliktuale, të një politike të tensionuar në mënyrë që të mbajë, le të themi, mbështetësit e forcës përkatëse politike, edhe tashmë që ndodhet në opozitë. Sigurisht ne jemi deklaruar si Frymë e Re Demokratike dhe si deputet I asaj force në kuvendin e shkuar, se në çdo moment ne do të votonim ato të famshme tre ligje sipas pretendimeve të politikës apo të mazhorancës asaj kohe se ato do të na siguroni integrimin. Por nga ana tjetër ju kujtoj se gjithmonë kemi deklaruar se pavarësisht mbështetjes me vot, integrimi I Shqipërisë nuk është se kalonte thjesht nëpër ato tre ligje. Mos harrojmë kusht themelor kanë qenë zgjedhjet që duhet ishin të lira dhe të ndershme. Ka pas kushte tjera, lufta kundër korrupsionit, rritja e dhe forcimi I shtetit ligjor, pavarësisht institucioneve, etj. Që kështu gjykimi im është që ky ligj është thjesht një sebeb, pavarësisht teknikaliteteve që përdor secili krah për ta shtyr apo mos ta shtyr hyrjen në fuqi. Zotë këta, opozita ka dalë sot në bazë një vendimi që ka marrë, ka bojkotuar e temi seancën e sot, me sa duket nuk do të jetë një bojkot I përhershëm, por nëse ju do të ishit në parlamentin e shqiptar, në anën e kujt do të ishit sot? Në anën e atyre që e lanë parlamentin, por në anën e atyre që qëndruan, që e mbështesin shtyrjen e këtij ligji. Jam e sigurt që ju e keni, para se ta miratoni, e keni lexuar këtë ligj. A ishte apo jo ai ligj I zbatueshëm dhe a duhet kishte hyrë apo jo në fuqi në datën 1 tetor, ashtu sikur kjo marrëveshje ishte bërë në 30 maj? Unë nuk besoj se mund të flasim me nëse. Unë gjatë periudhës që kam qenë deputeti I Kombëtarit të Shqipërisë, kam mbajtur qëndrimet e mia dhe besoj ka qenë një kohë e mjaftueshme, 8 vite në atë sallë, për të gjykuar mënyrën se si unë kam vepruar dhe jam sjellur si deputet. Që kështu nuk ka pse bëjmë raste hipotetike. Në anë tjetër, pa dashur të bësh arbitrin, ajo që mund thoja unë është që së pari mos harrojmë që ka qenë një konsensus le të themi I detyruar në presionin e ndërkombëtarëve dhe më së shumti se për të votuar këto tre ligje, të cilat përsërisht dhe njëherë janë shumë të rëndësishme, janë të domosdoshme, por nuk janë kushti mjaftueshëm për integrimin në Bashkimin Evropian. Ka dhe plot kushte tjera. Pavarësisht faktit se ligji hyte në fuqi me 1 tetor, duhet shoqëruar me disa akte nënligjore dhe në rast se opozita aktuale do të kishte miratuar këto akte nënligjore gjatë periudhës që nga maj mos gaboj kur është votuar deri me 9 shtator që ka ardhur qeveria e re, atëherë ndoshta një pjesë e pretendimeve të tyre mund qëndronin. Por përsërisht edhe një herë, fakti që bëhet një betejë e tillë kaq e fortë politike, nuk besoj se shqetësimi kryesor është pikërisht për çfarë hallin e administratës.
atyre punojësve, të cilët deri dje janë denigruar pikërisht nga opozita e sotme. Kur them denigruar në sensin që janë nxjerr arsimtar, mjek në përmitingje elektorale jashtë dëshirës dhe vullnetit të tyre. Dhe sot pretendohet merren në mbrojtje nga një grupim politik, kur në fakt në një shtet normal, në një vend ku institucionet funksionojnë, një nëpunës e administratës duhet i drejtohet në rast se i bëhet një padrejtësi apo largohet nga puna me të padrejt, ka procedura tjera ligjore, ka institucionet tjera ku ato mund drejtohen. Fatkesisht tek ne vazhdon e njëjta gjë. Njëra palë thot juve që ju heqin, hajde ankoni tek zyrat e partisë tonë. Pala tjetër thot ju që donit punsoni, hajde aplikoni tek zyrat e partisë tonë. Është një mënyrë për të mbajtur njerëzit rrotull grupime politike, kur në fakt duhet jetë krejt ndryshe. Forcat politike duhet heqin dorë nga mënyrat funksionuarit si që ka funksionuar para viteve 90, për ata që e kujtojnë Komiteti Partisë, ku gjitha halet shkonin dhe zgjidheshin në Komitetin e Partisë. Ne shpresuam se me përmbysjen e ati sistemi 90-ën, do të ndërtonim një sistem kretë ndryshe, ku partit kanë punën e tyre, bëjnë programet, garojnë në zgjedhje, më pas me stafet politike, në ato nivele ku duhet përfaqësim politik, punësohen simpatizantët apo figurat politike qëndrore të atij grupimi politik. Ndërsa pjesa tjetër konkuron, hyn në administratë në bazë të meritës dhe nuk ka pse trembet nëse njëra forcë merr apo lë pushtetin. Duket që jemi ende shumë larg një sistemi të tillë dhe klasa politike shqiptare vazhdon që të rrinë këmp me premtimet tila se do t'i punsoj në administrat, do t'eq disa të forcës tjetër politike për të punsuar disa militant tjerë. Normalisht, për sëriz e njerë, një forcë politike e përgjeshme, cila është mësë shumë t'i interesuar për mirë funksionimin e shtetit, se sa për rikëthimin në pushtet, apo rëzimin e forcës tjetër nga pushteti dhe ardhjën e sajnë pushtet, duhet të ketë kurajën që t'i bëtë qartë punojnësbet administratës, qofshin apo jo militant partijak, se procedurat për ankim nuk janë pranë zyrave partijake, por janë pranë institucioneve shtetërore. Ka procedurat administrative, është miratuar një gjykatë administrative, ka plot raste që punojnësit me të drejt apo pa të drejt, nuk e gjenë do të grupimet politike, por shkojnë në dyrë të gjukatave dhe ka plot raste kër gjukatat kanë marrë vendim për riktimin e tyre në vëndet e punës. Kjo do t'ishte një gjë normale. Ne nuk bëjmë pjesë të vëndet normale që kështu. Ligji i rizot jo keta e mbronë administratën, se, oke, ju me të drejt thoni që ka vëndet tjera ku mund të ankohesh gjukatat administrative që endës së zhvërë në fakt në funksionim, por nëse taksa paguesit do të dini se sa është fatura që shteti detyrohet pikërisht asaj pjesës administratës që hiqet pa drejtë dhe që e fiton të drejtën në gjykatë, do të thonë do ishte një është vërtet e patolerueshme. A mendoni se vërtet varet se çfarë kuptojmë me mbrojtje ligjore? Në rast se me mbrojtje ligjore kuptojmë një korrac ku gjithsecili, nëse punon mirë apo keq, nuk jep llogari askund, atëherë besoj se jemi në drejtimin e gabuar. Është edhe disi paradoksale të pretendosh që të gjitha problemet pas zgjedhore zgjidhen vetëm me largimin e kryeministrit dhe të 14 apo 16 ministrave sa mund të ketë një kabinet qeverisës. Sigurisht që le të themi kur flitet për korrupsion në hipotekë, nuk mund të lësh pa pretenduar që disa persona aty duhet mbajnë përgjegjësi për korrupsion. Duhet mbajnë përgjegjësi nëse ka apo jo shkelje ligjore. Korrupsion se duhet mjaftuar vetëm me largimin nga puna, duhet të ketë ndjekje penale. Sigurisht. Unë po them është më e pakta. Po them është më e pakta. E kisha për të thënë që nuk duhet të pretendojmë që gjithmonë mbas një statusit në punësit civil mund të fshihet i afti dhe i pa afti. Por nga ana tjetër nuk duhet që rotacioni politik të përdoret si një mjet për të larguar nga puna me të drejtë apo pa drejtë cilindo
për të punësuar militantët e rradhës. Që kështu nuk duhet parë le të themi bardhëzi. Unë gjykoj se e përdor shpesh kur bisedoj me miq një le të themi krahasim të tillë që administrata në fakt, paktën nga eksperjenca ime, le të themi është si puna e ujit apo një lëngu që merr formën e enës. Në rast se ena ka një formë normale, të rregullt, atëherë edhe ai lëng do duket në një formë të rregullt. Në rast se ena është e çrregullt, atëherë edhe ai uji do të apo i lëng do të përshtatet sipas formës së enës. Dhe kur flas ena në rastin konkret janë drejtuesit, janë titullarët e institucioneve, janë ata të cilët kanë marrë përsipër që të drejtojnë institucionin apo të qeverisin vendin. Nga mënyra se si ata e formojnë këtë enë, edhe administrata formohet të tillë. Në rast se një titullar është korrekt me pozicionin e tij, atëherë më pas kjo korrektësi gjykohet se përçohet edhe poshtë në çdo qelizë të administratës. Dhe në rast se titullari abuzon, atëherë sigurisht administrata vjet në shërbim të këtij abuzimi. Zotë OKETA, ju keni pasur poste të rëndësishme drejtuese, kur keni qenë pjesë e Partisë Demokratike, keni qenë zëvendës kryeministër, keni qenë ministër mbrojtje. Nëse do ta ndanim, jo me përqindje, por nëse do të bënim një ndarje, a ka më shumë të politizuar administratën shqiptare, apo ka vërtet të aftë që pavarësisht se cilës forcë politike i përkas? Të paktën ndër vitet, gjitha le të themi grupime politike që kanë ardhur në pushtet, kanë deklaruar ose edhe me atë që është vërtetuar specialistët e vërtet, aty mund të ketë në disa ministri ose në shumicën prej tyre mund të ketë specialistë që kanë prej vitesh, që mbi 90 që janë akoma aty, që quhen specialistë dhe janë goxhat kualifikuar. Por si është kjo ndarje e aftësisë dhe e përfaqësimit politik në administratë? Është vështirë të jap një përgjigje të saktë, por di të them që vërtet në administratë mund të jesh në punës shumë korrekt. Njërës të përkushtuar, cilët pavarësisht se cila forcë politike është në pushtet, bëjnë detyrën e tyre me korrektes, me përkushtim. Dhe fakti që punojnë në ato institucione për një periudhë gjatë kohë, do të thotë që dhe vetë politika është treguar e kujdesme me këta njërës. Më pas analizët duhet bërë në kohë, përsa ko punët fillojnë dhe shkojnë keq, atër do të thotë që disa instrumentat të shtetit, disa institucione, nuk funksionojnë ashtu si që duhet. Dhe sigurisht, kur funksionojnë mirë apo keq, meritat apo jo meritat, përgjësit bjen sigurisht mbi ata njerët cilët punojnë aty. Luhet shumë politikisht me administratën, pavarësisht deklarimeve se do të qeverisim një qeveri të vogël, shpeshherë përdoren mekanizma, reduktohen nga një anë institucionet le themi, por hapen institucionet tjera, shtohet personel nga njëri krah apo nga krahu tjetër për të kënaqur interesat e grupimeve politike. Por që të kesh një ndarje të prerë dhe me thikë është vështirë. Besoj që cili do të ta kishte shumë vështirë, apo do të abuzonte duke dhënë disa shifra që kaq përqind është e përkryer, kaq përqind është mirë dhe kaq përqind është keq. Jo, më tepër do të thonë kisha në këtë drejtim, që është e mbytur administrata shqiptare me përfaqësues politik, apo ka në pjesën më të madhe ka ekspertë? Nuk besoj se e keqja duhet kërkuar tek fakti se një person është përfaqësues politik. Nuk ka përfaqësues politik, ndryshon ministri. Nuk ka asnjë gjë të keqe se ka Partia Republikane më përfaqësues të saj. Nuk ka asnjë gjë të keqe se dikush është përfaqësues politik. Ajo që është në radhë parë duhet ndarë qartë niveli i përfaqësimit politik në çdo institucion, ka për shembull kabineti i ministrit. Janë njerëz që cilët ministri i përzgjedh vetë këshilltarët e tij. Janë njerëz që cilët mund të mos kenë le të themi një CV politike të ngjashme me atë ministrit. Jo, po flasim për ata që gëzojnë statusin në punësit civil. Ata që gëzojnë statusin në punësit civil duhet kënë shkuar aty në bazë të disa procedurave. Pavarësisht faktit nëse kanë do një afërsime një forcë politike apo jo, në momenti që marrin atë pozicion, është detyre tyre që të përmbushin ato detyra. Dhe nuk varet vetëm thjesht nga afërsia me një forcë politike, por varet në radhë parë dhe nga karakteri tyre. Mund të jesh përfaqësues i një force politike, por ama
kur mban një pozicion në administrat, pika e referencës për ty duhet jetë ligji, I cili duhet të udhëheqë gjatë gjithë veprimtarisë tënde, dhe jo le të themi statusi I partisë cilës ti I përket. Këtu duhet bërë një dallim I qartë. Domethënë unë nuk shoh ndonjë të keqe se dikush le të themi është simpatizant apo antar një force politike. E keqja duhet parë nga nëse ai e keq përdoron atë pozicion që ka. Apo jo. Në rast se punon normal, I përmbush detyrat, I shërben qytetarëve siç duhet apo është një specialist I mirë, atëherë besoj se përkatësia politike nuk është pengesë. Zotë Oketa, përveç bojkotit sot, opozita ka lënë të kuptohet, por përveç bojkotit ka çuar dhe në gjykatë kushtetuese pikërisht akti normativ të qeverisë, ka lënë të kuptohet se do të drejtohet protestave. Si u duket si formë, duket si duke qenë 8 vjet në pushtet këto forma ishin haruar, por gjithsesi duket një forme tashmë e vjetër dhe aq më tepër të kalosh në protesta kur legjislatura e re sapo ka filluar. Sigurisht mund t'jap shumë arsye ose argumenta pak në cilat unë gjykoj se përse bëhet kjo punë, por gjithsesi është një çështje opozitës aktuale, nuk besoj se është mënyra më e mirë dhe mënyra e durë. Të mos harrojmë që pas zgjedhjeve të 2009-s, kur Partia Socialiste, opozita e saj kohe, bojkotoi kuvendin, ishim ne, cilët, si thua, nuk kemi lënë gjë pa thënë, duke kritikuar, si të tashmë si një element disi të vjetruar, bojkotin e parlamentit. Dhe të vishë sot në 2013-ën, jo për arsye themelore, unë gjykoj se në rastet duhet flasim për interesat e qytetarëve, nuk janë vetëm ata që punojnë në administratën publike që duhen mbrojtur, duhen mbrojtur interesat e qytetarëve të cilët nuk kanë mundësi punësimi në administratë, duhet të bashkërendohet dhe të koordinohet puna midis të gjithë institucioneve në radhë parë për të stabilizuar rendin e sigurinë në vend, dhe më pas, mund ketë besoj që është tjera shumë më madhore, kur një forcë politike mund të kërkoj që të mbush sheshet apo të protestoj. Por besoj janë thjesht deklarime, me gjitha të, kjo është që është cila nuk në takon ne për ta vendosur. Nëse kanë vendosur të cilën këshu, është që është e opozitës sëre, përsërisht dhe njëherë është për të ardhur keq që vota e 23 qershorit nuk është lexuar ashtu siç duhet, përkundrazi bëhen fajtorë qytetarët në vend që të kishte një reflektim të thellë nga ata të cilët e bën të djathtën shqiptare që të katandiset në kohat më të ulta gjatë tyre 23 viteve, duke shkaktuar trauma të cilat ndoshta do të duhet shumë kohë që të rikuperohen. Ju zotë Oketa, më ndoni se një nga shkaku I vetëm I humbjes ishte vetëm e djathtë, Partia Demokratike, apo kishte edhe shkaqe të tjera, fitoria e LSI-s, le të themi, pasi Partia Socialiste me vetë nuk është se ka pasur ndonjë rritje. Është shumë e vështirë të lexosh apo të kuptosh për një mendje normale atë lloj rezultati. Pse e them këtë? Pasi njëra forcë qeverisë, ose forca kryesore qeverisë, Partia Demokratike, bien kuotat më të ulta. Ndërkohë, tre prej aleatëve të saj, Lëvizja Socialiste për Integrim, Partia Republikane, dhe Partia për Drejtësi PDU-ja, Integrim dhe Unitet, rriten në kuota, rriten për fajsim. Kështu ka një paradoks, që do të thotë qytetarët shqiptarë me votë kanë dëshkuar sigurisht forcën kryesore qeverisë, por është disi e pashpjegueshme që pse këto tre forca të tjera, qeverisë dhe këto, kanë një rritje. Kanë një rritje kur të mos harrojmë që spaku për dy forca për tyre, kryetarët e këtyre dy forcave politike, u fshehen pas listave të Partisë Demokratike.
kryetari i Partisë Republikane, kryetari i PD-s, nuk kryesuan listat e forcave tyre politike, por ligjërisht le të themi janë deputet Partisë Demokratike. Dhe kur kryetari i një force politike nuk është i sigurt për rezultatin e tij, del në fund që ka një rritje kjo forcë politike, atëherë personalisht e kam shumë të vështirë ta kuptoj se cilat kanë qenë motivet që i kanë bërë njerëzit që të votojnë këta në këto grupime politike. Së fundmi patëm dhe një lëvizje të një deputeti nga njëri krahun tjetër. Personalisht do të çuditesha nëse nuk do të ndodhin këto gjëra. Në sa duket ajo histori që filloi në kuvendin e Shqipërisë me mbajtje majorancës edhe kur numrat nuk ishin, vjen një moment që kthehet në krahun e kundërt. OKETA, si, domethënë, meqense ju vetë përmendët largimin e një përfaqësuesi, një deputeti i Partisë Republikane drejt LSI-s, majoranca në këtë rast është bërë me 84 vota. A e shihni këtë si një mundësi që kjo majorancë të mos ketë nevojë, duke mos pasur nevojë për votat, mos ketë nevojë për konsensusin e opozitës, apo thjesht si një formë për të pasur një garanci që atyre kur do të duhen ligje me 84 vota, ajo do të jetë i aftë të miratojë ato? Personalisht mendoj se merita e një drejtuesi politik apo një force politike qëndron kur e kërkon konsensusin dhe atëherë kur i ka numrat. Që do të thotë, do të dëshiroja shumë që pavarësisht krahut politik, do të ishte në të mirë të interesave të vendit, në të mirë të perspektivës politike të vendit, që majoranca aktuale për çështje të caktuara të dialogonte dhe të kërkonte konsensusin e opozitës, pavarësisht se mund të ketë numrat për të kaluar çfarë do lloj ligji, aq më tepër që tani u bë me 84 numra. Të mos harrojmë që kjo legjislaturë filloi me një konfirmim për 91 votash të kreut të kuvendit, që do të thotë marrëveshjet politike kur duan. Jo, po me këtë llogari zoti këtë i bie që edhe opozita kalojnë më tepër se sa 84 vota, kur është për çështje të cilat nuk kanë të bëjnë me interesat e qytetarëve. Kur është puna për të bërë kompromise, marrëveshje për ligje, për reforma të cilat përkthehen në funksion të interesave qytetarëve, atëherë klasa politike nxjerr gjitha arsenalet dhe fillon edhe bën një debat politik i cili shpeshherë është i panevojshëm. Nuk e di, po personalisht më ka bërë shumë përshtypje dje në parlamentin italian deklarata e Silvio Berlusconit, i cili mbasi dëgjoi fjalën e kryeministrit Leta dhe të shumë përfaqësuesve të tjerë, tha që të rriqet dhe do të avot besonte, nuk besoi se do të jetë afër të paktën koha kur në klasën politike shqiptare do të ndodhin vendime të tilla, ndryshime si nata me ditën, nga një moment del kundër në momentin tjetër, nuk e rrezikon majorancën e qeverisë për të arzuar atë dhe për të çuar vendin ndoshta në kolaps. Politika shqiptare ka dhënë prova që për interesat e saj pavarësisht mund të çojë vendin drejt humnerës. Është për të përshëndetur në rast që referohemi rastit që ju përmendët, pavarësisht se ndoshta është edhe rasti i zotit Berlusconi në disi i vënuar. Por nuk është për të çuditur që edhe në Shqipëri një gjë e tillë mund të ndodhë. Mjafton që ai politikan apo ajo forcë politike e cila vjen në një moment të tillë të vendos mbi fatet e karrierës personale politike, interesat e qytetarëve dhe interesat e vendit. Kaq mjafton për të marrë vendime të tilla, të cilat në Shqipërinë e vitit 2013 duhet të ishin krejt normale. Por fatkesisht duhet përsërisë nga të që thash pak më parë. Ndoshta nuk kemi një vend aq normal. Dhe sigurisht kur them kështu, nuk i referohen vetëm politikës, por gjithë shoqërisë shqiptare. Pasi në fund fundit, është fare lehtë, le të themi, të ulësh në një tavolinë kafe, apo të dalësh në një studio televizive, dhe të vesh gjithmonë gishtin mbi politikën, për të mos harrojmë se një herë në 4 vjet, janë qytetarët, ata cilët me votën e tyre,
çojnë përfaqësuesit e tyre. Dhe ajo çka politika gjeneron kuvend është një reflektim I vullnetit qytetarëve. Zoti këta ndoshta nuk është normale t'ja bëj këtë pyetje, ju keni qenë pjesë e majorancës, por gjithsesi a keni çdo pyetje është normale. A keni pritshmëri nga qeveria Rama? Jo vetëm nisur nga përbërja, apo qoftë edhe nga programi, qoftë nga ato vendimet e para që ka marrë deri tani, mënyra se si ministrat po përpiqen tregojnë që po punojnë. Pak rëndësi ka pritshmëria ime personale, por un kam gjithë kurajën qytetare që të them se do të dëshiroja shumë që qeveria shqiptare të jetë një qeveri e suksesshme. Pasi çdo suksesi I qeverisë shqiptare, të cili do krau qoftë ajo qeveri, përkthehet në të mira, në mirëqenie, në jetë më të mirë, në shërbime shëndetësore, në siguri më të madhe, në shkolla më të mira, në edukim më të mirë për gjithë qytetarët shqiptar. Fëmijët kur shkojnë në shkollë janë pak të interesuar se cila forcë politike drejton vendin, ato kërkojnë shkolla më të mira, kushte më të mira shkollimi, mësues më të mirë, më të përkushtuar dhe më larg interesave politike. Që kështu parë në këtë këndvështrim do të uroja që qeveria shqiptare, e cilës do kohë, e cilës do lloj force, ky ka qenë gjithmonë qëndrimi im, edhe kur kam qenë dhe kur s'kam qenë deputet, edhe kur kam garuar për të zgjedhur dhe kur kam qenë një qytetar I thjesht, gjithmonë kam dashur që qeveria e vendit tim të jetë një qeveri e suksesshme, të krijojë një imazh pozitiv për vendin, për Shqipërinë, pasi përkthehet në të mirë për gjithë qytetarët shqiptarë dhe automatikisht edhe për mua, për familjen time. Nga ana tjetër, e bëj një deklarim të tillë pasi qoftë unë, qoftë Frymëria Demokratike, nuk bëjmë pjesë në ato politikanë dhe në atë grupim politik që synojmë të ndërtojmë perspektivën tonë duke pritur dështimin e tjetrit. Ne kemi objektiva tona, kemi mënyrën tonë të perceptuarit, të cjellurit në politik, jemi për një politik të moderuar, të dialogut, të konfliktit në thonjza politik atëherë kur duhet, por pa kaluar masën, pa hyrë në çështje personale të kundërshtarit politik, në biografi, pronash, histori martesore, fëmijësh etj. Etj. Ne përpiqemi që suksesin tonë ta ndërtojmë mbi disa objektiva tonë, mbi pse jo duke çuar përpara suksesin e qoftë një kundërshtari politik apo qoftë një kolegu të të njëjtit grupim politik. Që kështu parë në këtë këndvështrim, unë do të uroja, do të lutesha që vërtet kishim një qeveri të suksesshme. Më pas është shumë herët për të folur, duhet mos jemi paragjykues. Sigurisht mund të kesh plot që në fillim mund të gjesh plot element që mund të ngresh pikpyetje, kritika, pse është filan emër, pse nuk ka këtë mosh apo nuk ka atë mosh. Por përsërisht edhe një herë ky është qëndrimi im. Do të uroja që të kishim një qeverisje normale, që do të ofronte vendit reforma të duhura, të kishim një sjellje politike normale, kishim një majorancë e cila t'i ofronte gjithë hapësirën e duhur opozitës, të ndërtonte një dialog normal, konstruktiv, në të mirë të të vendit dhe të qytetarëve shqiptar. Zotë Keta, ju u thatë që FRD-ja është një parti e dialogut. I konfirmoni apo jo zërat se ka një lloj afrimi përsa I përket disa posteve të përfaqësuesve të FRD-s në qeverinë Rama? Jo. Nuk ka asgjë vërtet në këtë fashë tema. Zotë Keta, unë falenderoj shumë që ishit sonde në studion e Channel One. Dhe unë falenderoj për ftesën. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ishim me sekretarin e përgjithshëm të FRD-s, zotin Gazmend OKETA, nga unat me mirë do të shihemi sërish nesër.